Futbolist veteran nga Hasi kanë mirëpritur drejtorin për kulturën e sport të Prizrenit Adem Morina, i cili ka vizituar bashkë me ata një lokacion i cili është pronë komunale në sipërfaqe prej 8 hektarësh ndërmjet fshatrave Kabash dhe Kushnin për të shikuar mundësi të ndërtimit të një stadiumi. Drejtori Morina tha se për dallim nga xhonaj, ky lokacion është pronë e komunës së Prizrenit dhe po shikojmë mundësitë për ndërtimin e një stadiumi, pasi që në zonën e Hasit nuk ka një të tillë. Është marrë iniciativë pak më herët para se vim në drejtorinë e kulturës dhe sportit. E ka vite që është regjistruar klubi i veteranëve të Hasit, mirë po nuk kanë hasën e mirë kuptim me organet komunale. Ka pas një mas mirë kuptimi të situatës ligjore në lidhje me shfrytëzimin e hapësirave publike. Në këtë rast gjendem mes fshatit Kabash dhe fshatit Kushnin, të quhet për ndryshe edhe Pinjat, nëse jam gabim, shoza e Pijës, ku është një sipërfaqe mbi 8 hektar, është pronë e komunës, ku na parashohem që në të ardhmen të ketë një stadium me përmasa të mira, që rinia e Hasit të ketë ku të zhvillon takimet sportive, rekreative, pse jo edhe mos jetë stadium me përmasa kombëtare dhe ndërkombëtare. Çfarë mund të bëni ju? Ne si komunë do të bisedojmë me organet, me Ministrinë e Kulturës, do të ulëm në tërhes, do të shtrojmë kërkesat të cilët kanë zona, që është mungesë e stadiumit ku 30.000 banorë të Hasit nuk kanë asnjë stadium. Na ishim në fshatin Gjona e pam nga afër, edhe atë pjesë e stadiumit e cila gjindet për momentin, është pronë AKP-s. Dhe është e pamundur që të bëjmë një investim të tillë. Kurse tani vetëm hapësirë publike e komunës së Prizrenit që ka mundësi të ngritet një stadium me nivele dhe përmasat e FIFA-s dhe UEFA-s është e vetme kjo pozicion gjeografik që gjendet mes fshatit Kabash dhe fshatit Kushnin. Qazim Muhadri e vlerësoi interesimin e drejtorit Morina që të përkrahet iniciativa ish futbolistëve Asian për ndërtimin e stadiumit në një vend tetë të përshtatshëm për shumicën e fshatrave të Hasit dhe për të mirën e të rinjve të kësaj treve. Ne disa dashamirë të sportit të regionit Hasit që përfshin 12 fshatra. Prej kraj këtë në Lëvës, imi të bu dhe kemi formu një klub të futbolit, me emrin Has. Kemi të ndu për mes komunës, e kemi gjetë vendin, pozicionin për marru fushën, pas kemi mujtë me marrë vesh me ta. Nërsa tash me ardhën e drejtorit të ri për kulturë e sport, do të kemi Has me kuptim dhe besojmë që mendimin e komunës dhe drejtorit konkretisht do të realizojmë atë qëllimin të unë. Sa është i rëndësishëm ndërtimi i javë? Kjo do të përgjigjet, do të dihet rinia e Hasit, do të ta bëj aktivitetin sportiv në këtë vend. Nëse realizohet se edhe nëse milion fëmijë në për kafeteri rrugëve do të bëhen këtë fushë futbollit, e cila është shumë e mirëseardhme për regionin e Hasit. Mungesa një fushe të përshtatshme sportive në Has ka qenë gjithmonë shqetësuese për ne, thotë ish futbollisti Hajdar Temaj. Kjo është një breng shumë e madhe, se rinia e Hasit në përgjithësi, fshatrat e Hasit, nuk ka pasur mundësi që të zhvillojnë aktivitete sportive të gjitha sportave, por në veçantë të futbollit si një sport shumë i ndërkombëtarizuar, i popullsuar që përqejet në gjithë rrugën e taksuar. Kjo iniciativë për ndërtimin e fushës së futbollit është shumë e qelluar dhe do të ndikojë shumë pozitivisht në zhvillimin e sportit, por edhe në largimin nga rrugët e këqija, të cilat janë sot shumë të mundshme sepse kur rinia nuk ka më shkat mirë, atëherë është dhënë pas aktiviteteve që janë negative. Prandaj konsideroj se do të ishte shumë e mirë dhe shumë e qelluar për fshatet e Hasit, për në përgjithësi, për komunën e Prizrenit, se nëse këtu bëhet një stadium me përmasa nacionale, atëherë mund të shpenzohet edhe më gjerë. Ndërkaq, Kadri Cena është shumë optimist se fal ndihmës së komunës, Ministrisë së Kulturës dhe Diasporës, Hasi do të bëhet me një stadium që është një investim në rinin tonë, shprehet ai. Për Hasin ka qenë rëndësishme kjo çështë e më herët, por kur nuk është vonë. Mendimin e Ministrisë së Kulturës edhe plus diaspora që nuk do të mungon kur. Besoj se janë tonë të vetëdijshëm edhe dinë një mungesë që në Has është për një fushë sporti, do të jenë gjithë të angazhuar dhe nuk do të ngurojnë të andimojnë sa do kudo mendimet që kanë ata. Edhe besoj që këtë do të përgjigjen. Jëm ish futbolist prej moshës 16 vjeçare futbol të madhë që këmë lujtë. Për mu është një ndjenë shumë e pa përshkrume, që ndoshta do të ishte dhe gëzimi im që në mesin e Hasit të jetë një fushë futbolit, që tri tonë, pasarësi tonë,
ta kanë një vend që të aktohen, jo praktime të ndryshme e ka, për kjo është një pasion shumë i mirë, falenderojmë edhe drejtorinë, që është interesu edhe shpresoj që ndihma nuk do të mungojë. Tashmë mbetet në organet komunale të Prizrenit se si do të rrjedhin gjërat për realizimin e ndonjë projekti të mundshëm për ndërtimin e një stadiumi në Has.